Gëzuar vitin e ri, për shumë vjen njëherë. Po, vazhdo. Urime gjithë popullit shqiptar dhe dhe motra kudo që janë. Po. Dhe Krishtlindja. Po, vazhdo tashti. Lart Jezu Krishti. Po, vazhdo tashti, kishe dy llafe për të thënë për një shokun tonë. O more Orgi, ç'na ç'na nderove, televizioni si pjeshkë dole. Fole, fole më shumë dëgjo, dëgjove, ti more Orgi, fare na degjenerove. Degjenerove, je shumë i mirë, o moj Orgi, o ta hangsha atë kokën e cizës ishalla të poftë i dashuri jot Nebi Çela. Bravo Nebia. Po si e ke direkt Facebook. Mirë Nebia. Faleminderit. Hajde. Hajde gëzuar vitin e ri Nebia. Gëzuar vitin e ri për shumë vjet, gjithë televizionet që janë pa dallim feje ideje, të cilët më kanë lënë pa punë 6 vjet. Unë nuk kam shpërblim fare nga qeveria aktuale. Mirë, mirë, boll tash. Kërkoj ndihmë nga shteti. Okej. Ju faleminderit gazetar. Mirë, hajde. Fala i pacës. Fala.